Përshëndetje të dashur në zënës, këna që të takohemi për sëri. Sot nga lënda a gjutë Shqipe, për klasën e dytë, do të zhvillojmë njësin mësimore bicikleta prej qokolate. Këtë njësi mësimore do të gjeni në libra tuaja faqe 122-123. Unë e di se ju pëllqej një shumë qokolatat. Qfar do forme, apo qfar do njyre që të kenë, ju i pëllqeni ato. Në ekran po shihni disa forma dhe disa ngjyra. Për shembol, në fotografin e parë është një qokolat me kubëza, një qokolat e zakonshme. Në fotografin tjetër shohim mjetet të punës, format të ndryshme, me mëngjyrat të ndryshme, po të gjitha janë të punuar nga qokolata. Mande shohim figurat të lejpujve, mande një baba dimër, një brev, numrin dë, topin e futbolit, e tjera. Por, në qoftë se do të kishit rastin të kishit një biciklet të vërtet apo prej qokolate, cilën do të dëshironit ju? Do të dëshironit një biciklet të vërtet apo një biciklet prej qokolate? Sigurisht do të dëshironit një biciklet të vërtet, sepse atë do të ashfrizonit për shëtitje dhe do të kënaqeshit me shok dhe me shoqe. Kurse, Po të kishet një biciklet për qokolate, atë për një kohë të shkurtë do të hani dhe mandej do të mbeteni pa të. Ju pyeta për një arsye, sepse njësia mësimore që do të realizojmë sot është një poezi shumë e bukur e cila titullohet Bicikleta për qokolate. Sigurisht që është një poezi që do t'ju pëlqejë shumë të gjithëve. E lexojmë së bashku. Besoj që jeni kureshtar dhe me zi prisnit të dëgjoni se qëfar përmba në vete kjo poezi. Filojmë dhe dzimin së bashku me mësuesen. Si kur ta kisha bicikletën tre qokolate, e ta ngas, e ta ngas, e ta ngas. E kur të lodhen, do t'ja haja bicikletës rotën e parë. Do t'ja haja pastaj dhe rotën tjetër, do t'ja për ty pja shëmë zingjirin prej qokolate. Edhe timonin, edhe zilën, edhe frerin, edhe... Po të nësër men, zdo fëmi do t'angaz bicikletën e vetë. E unë me gisht në gojë, do t'i shikoja me lakmi. O, jo, jo, jo. Më mirë mos sa kem bicikletën prej qokolate. Dua të jem prap nesër në garë. Më mjaftojnë qokolatat që mi blenë babaj. E ju pëlqeu poezia? Sigurisht që ju ka pëlqyër. është një poezi e shkruar nga një autor shumë i madhë, nga një poet shumë i dashër për fëmi, poeti Agim Deva. Tani, të shohim sa keni mbajtur mend këtë poezi cila ishte dëshira e fëmijës. Pra, përgjigja do të jetë. Dëshira e fëmijës është që të ketë një biciklet prej qokolate. Kush i thot këto fjalë? Një djalë apo një vajzë? Përgjigja është. Këto fjalë i thot një djalë. Nën tre. Fëmija do t'i hajë pjesët e bicikletës një nga një. Vendos numrat nga një deri në gjasht si pas radhës. Ne i kemi vendos numrin një tek rotën e parë, sepse dëshira të fëmijës që të hante bicikletën ishte që të fillon të nga rotën e parë. Mandej, aj mendon të që të hante edhe rotën tjetër. Të tjerat, pjesë të bicikletës si pas numrave do t'i vendos një ju të dashur në zënas. Tani të dashur në në dëtyrën e 4 keni një kërkes apo një pyetje. Bicikletën prej qokolate, fëmija, e ndërën, e ka, apo e dëshiran. Ju dhe të vendos një një tik në opcionin që është i sakt. Qka mendoni ju? Nga jo që e ledzuam, cili dhe jetë opcioni i sakt? dhe sigurisht e keni kuptuar që fëmija e dëshiron bicikletën prej qokolate. Qfar do të ndodhë të nesërmën? Qka mendoni ndoni ju jo? nga jo që le dzuam? Qfar do të ndodhë të nesërmën? Përgjigja të tishtë se të nesërmën zdo të fëmi do të angaz bicikletën e vetë, e djaloshi do të shikon të e me lakmi. Dhe në dëtyrën e gjashtë kemi një kërkes tjetër, Si kupton këto vargje? Un me gisht në goj do t'i shikoja me lakmi. Në qofëtë e keni ledzuar pjershën bashkë me mësuesën, e keni dëgjuar me vëmendje, do t'a kuptoni shumë letë se fjala është me një kuptim të njëjtë për me fjallë tjera të treguara. Do me thënë, unë pasgjë do t'i shikoja me lakmi. Pra, Djaloshi me ndonëte se të gjithë fëmijët do të luanin me bicikletat e tyre, kurse vetëm këtë do të mbeste pa biciklet. Dhe në detyren e shtate kemi një kërkes tjetër, cili ishte mendimi i djalit në fillim dhe cili ishte në fund. E mbajtët me ndju cili ishte mendimi i djalit në fillim pra ishte një dëshire shprejhur, por cili ishte ajo si filonte. Në fillim, djaloshi thot si kur ta kem, ma ndë i vazhdon me fjallët që do t'i plëconi ju vetë se cili në mënyrë individuale. Kurse, në fund, djaloshi thot më mirë mos ta kemë, do me thonë a e ka analizuar në gjarjenë, e ka menduar se mund të mbes pa biciklet dhe në fund dhe disot dhe thot më mirë mos ta kem bicikletën prej qokolate, sepse qështja është se shokët e ti do të luanin, kurse ki do të mbeste me gishta në gojë. Dhe, si që kemi thënë dhe më herët, nga gjdo poezia po nga gjdo tregim dzerim një porosi, E porosia e kësaj poezie është, duhet të na udheq arsyeja e jo dëshira, të e mirë, të mendojmë gjërat, pas taj të veprojmë. Pra, të dashur në zënës, gjithmonë mendojeni atë që e thoni, në këtë rast të dëshira është vetëm një dëshirë, por në rastet të caktuara gjithmonë duhet të mendoni mirë për para se të veprojmë dhe detyrë shtëpije keni, imaginoni një biciklet prej qokolade dhe vizetoje një atë. Pra, jo, se cilin e mënyrë individuale, do të imaginoni një biciklet prej qokolade, qëfar do forme, qëfar do në gjyre, dhe do të avizatoni atë, mandaj do t'ja dërgoni mësuesës. Të dashur në zënës, kjo ishte e tëra për sot, deri në takimin e radhës nga unë mësuesja belgizare, miro papshin.